Më tutje, edhe LDK-ja ju nështrua kësaj qasje, duke u bërë njëndër penguset edhe kundështuset e proceset e dialogut, pra në i farë mënyre, këtë loj trendi, këtë loj mode kolektive dhe këtë loj nështrimi të partive tjera, me preashtim të Partisë Demokratike Kosovës, ne kemë parë edhe me herët. Kështu që eventualisht ishte e pritshme që edhe kësaj radhe ti nështroheshin në një farë mënyre, sepse u krijua një farë disfatizmi në krahu të tyre dhe një lloj ngadhënimi i frymës së zotit Kurti, një frymë që ka qenë kundër dialogut, ka qenë një agresiviteti, madje edhe përqafimi i qëndrimeve të prera edhe të dhunshme për vite me radhë për shemb. Dhe për këtë arsye edhe po shohim tani që ka një vazhdimsi në këtë aspekt. Kështu që partitë ndryshme flirtojnë edhe i shkelin syrin për shembull, ka ja shprehur haptazi, edhe pse garon me listë tjetër, është shprehur haptazi që pret të formojë një koalicion me ta. Pra në farë mënyrë me përshtin Partisë Demokratike të Kosovës që është barriera e fundit që e pengon zotin Kurti, në çfarë kuptim e pengon? Po sepse u parën edhe në pushtetin, në gjatë kohës ishte në pushtet, u pa që e vjen një parti që bënde opozit, e vinde para përgjegjësis, kërkon të logari, ka quar shkelet në gjukat kushtetuse, ka quar padi atje dhe ka bërë konkretisht opozit, edhe opozit konstruktive, jo agresive, kurse si jo të dhunshme si në kohën e Kurti dhe Zotit Karadina. Por ama ka bërë opozit, kurse të tjerat kanë flirtuar edhe janë nështruar. Dhe në këtë mënyrë kuptohet që Zotit Kurti me qasin e vetë, ka shtuar edhe vota dhe shumë qytetarë thonë përderisa AK-ja do nështrohet ose partia tjetër nisma do i nështrohet, u mirë votojnë direkt e Kurtin sa votojnë partitë që ashtu kështu vota do i çojë te ai.